Ramazani që në botën islame është i njohur për begatit dhe mirësi që ju sjell muslimanëve në më shumë aspekte, në vetë ngërthen edhe datat e rëndësishme që përmbajnë në vete historitë fuqishme që kanë ndryshuar rrjedhat në islam. Një ndërto është edhe dita e Bedrit që u bë njohur nga një betejë që shënoi një kthesë të madhe në historinë islame. Pra është beteja më e madhe dhe më e fuqishme e Muhamedit alayhiselam dhe muslimanëve që shërbeu edhe si motiv, shpresë dhe guxim për fitore të reja që vijuan më pas. Me këtë rast, muftinia e Bashkisë Fetare e Islamit në Gostivar, organizimin kryesor dedikuar kësaj date, e shënoi në xhamin e vjetër të fshatit Negotin. Programi përmbante bukur lexim të Kuranit famlart, ilahi dhe ligjërata dedikuar ditës së Bedrit. Këtë aktivitet fetar me praninë vetë nderoi edhe muftiu i muftinisë Gostivarit Sabahudin Zendeli, i cili përmendi momentet kyçe që e karakterizojnë betejën e Bedrit, por dhe mësimet që nxjerrim sot nga kjo ngjarje me peshë historike. Jo vetëm muslimanët, por e gjithë historia e njerëzimit ka përfituar nga urtësitë dhe mësimet të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha mu në betejën e Bedrit. Betaja e Bedrit simbolizon pikë së pari gjithë besimin e paluhaqëm në Allahun Gjellëshanuhu. Ajo të cilën Allahu Gjellëshanuhu mu në këto ditë të bekuara të Ramazanit, edhe atëherë duke filluar nga dita e 12, ku përfundimisht në ditën e 17 të muajit Ramazan, në luginën e Bedrit, dikund në largësi 150 km nga Medinja e ndryshme e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, u zhvillua betejë dhe ballafaqimi i parë i muslimanëve në kuptim fizik dhe ushtarak me politeistët mushrikët e Mekës. Nuk është vetëm një luftë, është në të njëjtën kohë për muslimanët e për sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për muslimanët e asaj kohe, ishte edhe një luftë vetë ekzistencës së tyre, por edhe të islamit në të ardhme. Unë shfrytëzoj nga rasti që gjithë besimtarët që urojnë këtë ditë të bekuar, këtë ditë të madhe, madhështore në historinë islame. Inshallah, Bedri dhe mësimet e Bedrit gjithmonë qofshin inspirim dhe frymëzim për muslimanët kudo që jetojnë dhe veprojnë ato. Kujtojmë se luftëtarët e Bedrit e donin më shumë vdekjen përfitore se sa jetën në humbje, ndërsa të gjithë luftëtarët që humbën jetën në këtë betejë, Zoti u ka premtuar gradën e shahidëve. Morali kësaj betejë është se luftën nuk e fituan numrat, por e bëri synimi dhe qëllimi i pastër. Ndryshe, ishte ky një nga aktivitetet që muftini e Bashkisë Fetare Islame në Gostivari ka paraqar në agjendën e muajit të Ramazanit, e që kanë për qëllim begatimin e jetës fetare gjatë këtij muaji të agjerimit.